إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun Azze u Gjelle lavdrojmë, ata falenderojmë, vetëm prej ti ndihme fali kërkojmë, kërkojmë brojtje të Allahun Azze u Gjelle nga të këqijet e shpirtave dhe veprave tona, ata të cilën në zënë Allahu nuk ka kush që humbë, mirë po ata të cilën e lenë në humbje nuk ka kush që u zënë, dëshmoj se nuk meritan të adhuruat as kush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa jalla qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e drejtë dhe më e vërtetë është fjala e Allahut azza wa jalla, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa vepra më e keqe dhe më shëmtuar është ajo shpikur në fe, nga se çdo shpikje në fe është bidat, trisi, e çdo risi që në humbje, e çdo humbje që në zjarr të xhehenemit, Allahu na mbrojt neve dhe juve prej tij. Dhe zërë të ndëruar e këshilloj veten dhe juve të ja kemë frikën Allahut azza wa jalla me një frikë sinqert, dhe të mos vdesim ndryshe vetëm se duke qenë musliman, të ja kemë frikën Allahut azza wa jalla kudo që të jemi, edhe të pasojmë të keqen me të mirë, se mirë është një të keqen, mirë po dhe të sidhim me njerëz me një edukat dhe moral të lartë. Një rivë dhe zërë të ndëruar, kur fillon me i ndëmuru begati të Allahot e Zëvëgjel, e të sa tjenë për nëmër ta, e gjenë se në kulmin e këtune begative, për atë i cili din e që ka përjetuar dhe shijuar këtë begati, e din se udhëzimi ti në fe, përqafimi i kësaj drite, është begatia më e madhe që Allahu Azza wa Jalla ka dhonë. Dhalika bi anna Allaha habbaba ilayhim al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika hum ar-rashidun fadlan min Allahi wa rahmah. Kjo nga se Allahu Azza wa Jalla është ai i cili ka bërë imanin me qenë i dashur për zemrat dhe ka zbukuruar në zemrat tona dhe ka na ka bërë që të urrejmë edhe kufrin edhe mëkatin edhe rebelimin. E mas këtyre ka thonë fadlu min Allahi wa rahme, mirësi nga Allahu Azza wa Jalla dhe mëshirë. E për me kuptu këtë mirësi dhe këtë mëshirë, e kuptojmë se kjo fe është ajo e cila na harron neve edhe mendjen, edhe pasurinë, edhe nderin, edhe thjesht nuk ka një kuptim dhe nuk ka lumturi jeta pa të. Mirë po kur këthejmë edhe në unën tjetër dhe zërë të ndërruar dhe shohem se kja feja jonë që farë pozite i ka dhonë mendjes, se dispozitat, udrat dhe ndalesat jenë lidhur kryk pot me mendje, qovë se njëri ju ka intelekt, ka mendje, Allahu Azza wa Jalla obligon të kundërten, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos ngrit lapsi prej tij, nuk shkruan për ta. Mirë po kur të thejem edhe në anën tjetër, e shohëm se feja jonë 5 gjera, po thuaj se i ka botë paprekshme. Njëra prej tyre prapësht mendja. Pra feja jonë në zërë ndëruar është e cilja ka dhonë vendin më mëritor mendjes. Njëri ju me rujtë kokën e vetë. Mirë po dhe në të kaluarën. Edhe vazhdimisht ka pas tentativa
që pikrisht këtë dhunti të Allahut Azza wa Jall që e menaxhojmë përmes fesë me sulmu në forma të ndryshme, në mënyra perfide. Në kohën tonë vetëm se jenë të i kaluar për masat, se në qovë se njeriu përpara është dhe me alkohol, tash i ka dhe 100.000 lloje tjera, edhe pse se kanë emrin alkohol, mirë po e në atëqia, më atëqia se alkoholi. E kam pikrish fjallin dhe zërë të ndërruar për substancat narkotike dhe drogat, të cëtë panëvërsisht se si merën, a pihen, a hahen, a merën si tableta, a me hun, a kështu më radhë, thjesht gjitha jetë ndaluara. Nga se Allahu Azhjel ka thonë, ja, e ju e ledhina e menu, inne me lëkhamru, me lëmejsiru, me lënsabu, me lëzlamu, rritësu min amali shëjtan, feqëtë një buhu le allekum të flihun, o, ju të si të kini besuar, me të vërtet alkoholi, edhe bigjozi, edhe idhujt, dhe shëgjetët e fatit, gjitha janë ndytësira nga punë të shëjtanit, dhe largohon e jenë daqit me qenë shpëtuar. E ka ardhojshë e ka thonë, se Allahu Azza wa Jall nuk e ka ndaluar alkoholin pse ka emrin alkohol. Por shkak të pasojave që i sjell alkoholi, dhe çdo gjë që i sjell pasojat e alkoholit, apo edhe matkëqia, e kanë njëjtin dispozit. E pikërisht ka thënë për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu ma askara haram. Çdo gjë që e hub vetdijen e njeriu, mendjen edhe dhe është haram. Mirë po, haram më të tronë, kohën bashkëhore dhe bela më të madhe, se përdorimi i këtyre substancave narkotike, nuk e di që kemë. Pra të ka thonë Hasan al-Basriu, qofse njëriju kish me ishit mend i kush, edhe njerës për me ble mend, ja këshin rritë shmin min mendjes, nuk është gali se mend, po do me ble. Ama me dhonë pare, edhe me hup mendjen tënde, kemë të vërtet është për më çudit. E kjo është fatkeqësia që po ndodhë. E hup mendjen, mirë për me hup mendjen, e hup pasurin, e kë hup pasurin, e hup edhe vetën, edhe hup familjen, e kështë më radhë. E nuk ka më të keqë se alkoholin, derë e zezë, kushin në të humbë, Kuna jam mënësën Allahu Azza wa Jall me dalë pejsojnë e është si melin për zdyti, i ka përmbledhë gjithat këqijat, për kërështë që shka thonë për nga mbërë, sa sëllem për dejjen umul khabaith, nona e gjithat këqijave, dhe ka të reguar se një njeri ka qenë para i metit tonë, i devat shumë, të cilën e provokon një grua një herë dhe ja bën një kurth, e a i thotë nuk e zgjedhje, ose dhe të pish alkohol, ose dhe bësh i moralitet me mua, ose dhe të mbytë shkët përsan, një fëmija të që ishte pranë. Dhe i të mendu se të i kurthës sësaj, dhe të zjedhim më të letën, të dehem më të pi alkohol, a i gjore e pi një alkoholin, e bëni i moralitet, e myti fëmijon nga se realisht njëri ju, kur nuk ka mendja dhe nuk e din se që ka bënë. E sa njerëzt, edhe joj njëhni edhe nej njohëm, që kanë qenë djemë tri të familjes të mirë, ndashtë edhe kanë qenë shumë inteligent dhe të sukses shumë në përshkolla, të respektu shumë në familje dhe në fëqinësi të tyre. Mirë për mas një kohë, kërë e taku, ndashtë edhe me flakë shprishura, me këmë zbatura, edhe duke ecur, edhe duke qenë si me qenë me qenë i qmendur, edhe kërë kuptën se qëka ka ndodhë me të, kuptën se ka hinë rrugë të keqe, ka fillu me pi këto substancë narkotike që e përnoj afrojnë, si me qenë barna në gjdo kioskë. Tjeshtë vëzët të ndërrua njëri u për me dashtë me po, se sa është e keqe kjo, për cilën për flasim, vetëm me po se ajo pjesa me e ullë të shëqërisë tonë, është aje cilë e meret me këtë punë. Njerës se zakonisht kënë gjytëm në krime, në vrasje, në përdhunime,
E kështu më radh janë pikrisht njerëzit të cilët merren me këtë punë. Shpesh edhe aksidentet që po na ndodhin me vetura e që po kanë pasoja fatale kur i shohim ose ndehur ose duke përdorur substanca narkotike. Kur i shohim problemet familjare, se çifte ndohen, e lajnë fëmijë tim, e ka dhunë familje, e shohim se njëri prej tyre është duke substanca narkotike. Kur shohim vëllezër të nderuar se njerëzit janë shpërla e nuk kanë më turpë, nuk kanë marrë, e nuk kanë xhelozi, e ndoshta është gjendje me ballë imoralitet ose edhe familjen vetë me sakrifiku për me ardhe të parat me bleja, dhe më thonë këtë substancë narkotike, e shese sa është e keqe kje punë. E kur dëgjënë se një njeri ka vdekur ndështë për e tyre në kësh pleherave, e shese pranë ka pas ndështë ndë një shiring që ka vdekur nga bidoza, e kur e kam pa gjenazën ftyrë të zezë, erë të keqe, atëherë pesh mundu me kuptu se qka është qështja substanca narkotike. Mirë po vëllezër të ndërruar, me këtë shëmti gati kërkush nuk jau paraqet. Ata të se thjeshti përmovojnë këtë këshia, ju të regojnë se në to ka lumëturi. Jeta ka probleme, jeta ka sfida, e në qovë se njeri ju dënë spaku për disa momente, më largu për këtyne problemeve me gjithë lumëturi, ja alternativa. Qovë se njeri ju ka ngarkes dhe ka pun tronë, dërsa së denti ka provime trona, i thojnë, kjo të stimulan, kjo të jep vullnet, kjo në bënë më gjallë mi krypunt. Nështë ati kush ka depresion dhe se nëzën gjumë mi e këtë më radhë, edhe venë si mi thonë, këna kuran, e këna në i dua, i thotë, e ka më në zgjedhjen magjikët e ti, dhe ja afronë një gjatë tilë. Pra thjesht, as kush në shëqëri gati nuk e fletë për shëmtin e këtë, po këta promovusit ju dhojmë edhe hapsirë nga dënjerë dhe mediatike, që mi shfaq, dhe më thonë se në to është shpëtimi, në to është lëmëturia, në to është zgjedhja. A këto realisht kemi dështuar dhe zë të ndëruar, fillimisht ne si familje, të cëti kemi lonë fëmit, pa edukim, e kemi lonë pa fe, pa i njoftë vlerat morale, e ditë se qka është me madhru Allahu në zëvëgjel dhe qka është urdhrin nga Allahu dhe qka ndalesa nga Allahu dhe qka është me qenim bëqyr nga Allahu në zëvëgjel. Qofse që kjo në hup, fështirë dhe si prindje dhe shtështeti ka mundësimi që i të sërën në regull. Qofse fillimisht nuk e lidhim njerion me Allahu në zëvëgjel. Nga se Allahu në zëvëgjel në vazhdim të në jetëve të alkoholit kër ka folë për to, se thjesht dojnë ndeje edhe dojnë dhe më thëmë jahup mendjen, thot për çka? Me hap armitësi dhe grindje mes njerëzve. Dhe qka? Mi largu pe Allahu dhe pe namazit. Se po arritë me largu njeriu pe Allahu të zëvgjë dhe pe namazit, loj durët pe tina. Pra të nëzër të ndërua njeriu duhet mu aktivizu. E se do më sprindi në edukimin në fëmive, në edukim të mirëfilt. Po mos më mjaftu, mi thoni thash dy fjalë goje. Po me e përcjell fëmin se ku del, e ku shkon, e me kanë rrinë, e sidomos shoqërinë ku e kanë. Se 99% këtyre që të përdorin këto substanca, kur jënë pytë, kanë të regu se thjesht shoqëria ka qenë. Fillimin është ka qenë në kurreshtje, një shoqëri, një cigare, një alkohol, e masandej ka përfundu këtë koshën e pleherëve të narkotikës. Mirë fëllëzër të ndëruar, këto duhet dhe ne si shëshërit ju ndihmojmë që dhe familjeve, e si do më sërgonë dhe siguris që të krymë punën e tyre, nga se realisht, si shtotë Shekhe Mimbazi, a i përsën i cili merët në luftimin e këtë dukurive, le të edin se është si me luftu në rrugën Allahut Azogjel. Po në qovë se dhe vdes është shëhit, qovë se e ka njetin e pastërt. Qovë se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në ka informuar se një person ka i në gjenet përshkak se ka manjenuar një penges për rrugëve. Atër si që ndërën puna njëri ju më base bebë dhe të ndëruar që dikuna mi a thonë një fjallë të mirë, dikuna me këshilu,
dikon ndoshta edhe me lajmëru edhe me thjesht gjithë më bë bashkë krah njëri me tjetrin edhe me e luftu këtë dëkuri. Lusim Allahun Azza wa Jall që të na ruan neve, na ruan fëmijët tonë, na ruan familjet tonë dhe të na ruan neve si shoqëri. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه لذت النروار كريم دوكي فولر بركت دوكوري نيجاتيف بردريم نسو سلانسا نركوتيك دس سجفر رزيك وكان دس سي أشكاتروين اندفيدين أشكاتروين فاميليين أشكاتروين شاشرين dhe gjithve në qojnë në gremin edhe ai cili Allahu Azza wa Jalla ka rujt për kësaj këthej që le të falenderon Allahun shumë edhe të lutë Allahun Azza wa Jalla se në këto ko edhe cilat po vinë thjeshtë me të vërtet ka nevojë ndihmën Allahut Azza wa Jalla për më rujt mirë po edhe ai cili runa zëtë është spërvu le të dinë se edhe kjo është një mëkat për mëkateve edhe dherë Allahut Azza wa Jalla është gjithmonë e hapër thjeshtë vetëm ka nevojë këtë vendosëshmëri një të pastër dhe të kthehet te Allahu Azza wa Jalla se Allahu Azza wa Jalla është mëshirues dhe pranon pendimin e çdo kujt që pendohet. Mirë po dhënonin tjetër dhe të ndëruar ata që janë prekur nëse shoqëri duhet mi trajtu si njerëz të smut të cilët kanë nevojë për shërim dhe ilaç e jo kurse se të trajtojmë si kriminal të cilët duhet vetëm gjykuar. Mirë po duhet shtyje dorën e dimës që thjesht me këshilla, me urdhrim të mirë, ndalim nga keqja, me fjalë, ndoshta me vepra, ndoshta në qëfë se ka nevojë edhe për rehabilitime, edhe institucionalisht me e bo këtë punë, thjesht gjithmonë duke posë për asysh të japëm shpresë, mirë po dhe duke të reguar se në qëfë se thjesht nuk kthehen ka edhe alternativë tjetër. E kjo kur po thëmë se duhet më trajtu si të smutë, duhet me ju afru ndihmë dhe ilaç, nuk jep të drejtë askujna pe i tynët se tjenë sprovuar kështët që të në emerë rolin e gjykatit suprem edhe të nëshet mendje edhe thjesht të bëhet pikë referencë dhe vlerave se qka të thët taj një narkoman është dhe më thonë e drejtë edhe është të qëluar edhe qka aji akuzon dhe gjykon është e keqë dhe shëmtuar. Thjesht të tillët e kanë në vendin dykun tjetër e jo da përklamohen si vlera dhe si elita se të janë të smut duhet më shëru e jo që të na përdhosin gjdo vlerë qoftë familjare, qoftë fetare, qoftë dhe më thonë dhe këmtare. Thjesht më smendojnë edhe këta të instalojnë këta dhe shokët e tyre se Allahu Azza wa Jalla është i pavëmendshëm dhe i kurthave të tyre. Jem kur une o jem kur Allah, Wallahu khairun makirin. Dhe bojnë kurtha, mirë po le të dinë se Allahu Azza wa Jalla ju bën kurtha atyre, e Allahu Azza wa Jalla, Allahu ku i bën kurtha, nuk mundet me dalë fitimtar. Lusim Allahu Azza wa Jalla që të gjithë neve të në vedisën, gjithë neve të në alëzën, familje tona të në erun dhe shëshërit tona për kësaj dukurit keqe, mirë po dhe gjithë të aktivizohemi kra për kra, dhe më thonë se realisht se cili prej neve jemi përgjecë, jo vetëm institucionet e sigurisë, mirë po gjdo qytetar, gjdo moshritur, gjdo prind, gjdo hoxh, gjdo arsimtar dhe profesor, gjdo mjek, është krye detyres dhe është dhe më thonë në istikam dhe mejdan që duhet me e balafaqu këtë keqe. Lusim Allahun Azza wa Jalla që të në ndihmon të kemi suksese në këtë dunja dhe në ahiret. Lusim Allahun Azza wa Jalla që të në falë neve, të falë për ndërit tanë dhe të në falë neve për gjithësi. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم عز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.